Kjo është medalja e vendit tretë në botë. Pasi e mora në kampionatin botëror që është zhvilluar në Amerikë, u skualifikua sportisti rumun dhe u nga vendi 4 dola në vendin e tretë dhe ndakoi vendin e tretë në botë. Është një rezultat që nuk është prekur nga asnjë sportist shqiptar në 17 ditët e fundit. Medalja botërore dhe futesh në tretë në botë është diçka shumë e madhe dhe një knajsi normalisht, sepse unë kam shumë medalje që nga viti 2002 që është më para trimet. Po të këtil asë njëherë më parë? Ja, botërore për të rritur jo. Unë kam dalë edhe kampion bote për të rritë në 2006 në 2007. Kam 5 medalje botërore për të rritë, por për të rritur ishte medalja parë që... Dhe pas sa kohë është erdhi kjo medalje, dhe më thënë, si procedurë? Kjo zgjati pak procedura, pasi ishte në proces gjyqësor dhe zgjati gati një vit që të sjellin në Shqipëri me bashkë me atë certifikatën që kuri Federata Botërore që erdhi në mënyrë zyrtare. Dhe zgjati si procedurë, por normalisht është diçka shumë e madhe dhe rëndësishme, sepse po bëhet fjalë që Shqipëria të konkurrojë me shtete siç është Rusia, Amerika, Kina dhe tash së fundmi janë duke furtuar dhe Italia, Spanja, ato shtete dhe Europës. Po ndjen ti një lloj rreziku që vjen nga Italia, nga Spanja në nivel konkurrence, flas. Po janë kanë ecë goxha mirë. Në Gjergji ishte edhe Çale që triumfoi në kampionatin evropian në peshë ngritje. Po, mori. Kështu që të dy u kthyet, le të themi, krenar. Po, krenar dhe edhe sportisti tjetër krenar, Shurej, mori medalje bronzit dhe u kthyem me 5 medalje në total nga kampionati evropian në Gjergji dhe ishte një sukses me të vërtetë jo vetëm i peshkringjes shqiptare, por një sukses. Keni shkuar me këmbën e mbarë, më sa duket. Po, kemi shkuar me këmbën e mbarë. Kjo është i rezultati i punës disa vjeçare, nuk është diçka e rastishme, pasi ne edhe herë tjera kemi marrë medalje dhe jemi kthyer me medalje, por kjo u shpërblyu dhe puna, pasi është rëndësishme që teci dhe marë, pasi sporti ka këto punën gjithë vitin dhe ndoshta ditën e gars ndon që nuk jep maksimum, po një grip ose një ftohtë diçka dhe gjithë ajo punë që ke punuar gjithë vitin për një ditë tik, si më thon, dhe ne përgjithsisht pyesim të gjithë sportistët apo ata që kanë arritje edhe vinë në sullin tonë me medalje se si ndihesh kur fitoni medalje, dhe është legjitime pyetja. Po ndonjëherë vrasim mendjen ne duke përpjekur të vihemi në vendin tuaj se si ndihet një sportist apo një person i cili ka dhënë maksimumin, është munduar gjatë gjithë vitit për të arritur rezultate të mira dhe për një arsye apo për një tjetër nuk shkon gara siç ai do donte të shkonte dhe kthehet pa një medalje, kthehet ndoshta i skualifikuar, kthehet i renditur në një vend që nuk jep shumë satisfaksion. Si është ndjesia kur ke kaluar kaq shumë sakrifica në një vit edhe nuk çon në shtëpi atë që do duhet çoje? Po ta kthej përgjigjen masi të kthej edhe emocionit e Europianit që përjetova, po ta kthej direkt përgjigjen mrapa. Në Europianin e Gjergjisë unë arrita 155 kg në provën e parë në stilin e shkputjes, 157 në stilin e provën e dytë dhe 159 në rekord kombëtar dhe rezultati më të mirë të jetës që kam arritur në gara ndërkombëtare. Dhe u shpalla në vendin e tretë në Europë. Nësa në stilin e shtytjes patëm një problem në nxemje, që nxemja nuk shkoi siç duhet, pasi unë isha në një super formulë. Çfarë do të thënë që nxemja nuk shkoi siç duhet? Do të thënë që ne përgatitemi përpara se dalim në garë, bëjmë nxemje në sallën e nxemjes, se dalim aty. Edhe është llogaritur që të dalësh pas 30 minutash. Pa. Po ka raste për shkakun që ndodhin probleme teknike, si një sportist është llogarit, për shkakun spanjollisht llogarit të çonte 187 kg. Ai bani disa herë faul. Dhe u zgjatë minuta gati 15 minuta dhe dolëm 15 minuta me vonesë në nxemje. Kjo ndikon ftohtë prap. Po. Domethënë nuk ishte domethënë ritmi që ne pretendoshim që kishim nisë, domethënë gjëra që ndodhin, domethënë gjëra që ndodhin ngarsiç na ndodhin ne, ndodhin edhe sportistëve të tjerë, nuk ashtu na ndodhin vetëm ne. Jo, s'u kam bërë kastile kjo është. Jo, jo. E qartë. Por që nuk arritet ti nxjerrni maksimumin, siç arritet ti nxjerrsh maksimumin në kampionatin kombëtar ku unë theva 5 rekorde, dole sportisti më i mirë këtu, nuk arrijeti nxirre maksimumin shtytjes. Për shkputjen jemi shumë të kënaqshëm pasi normalisht 3 kg larg medaljes arit. Unë nuk e di jeni të kënaqur ju apo jo, ne jemi shumë të kënaqur me këtë medalje që na ke dhënë studio. 162 doli medalja arit, kampioni i Europës me 159, domethënë një diferencë 3 kg. Ta dëgjosh 3 kg thu, as ke mundë me gjuhë 3 kg. Po tamam, kështu thon njerëzit që smarin vesh që nuk lodhen. Tani më përgjigj pyetjes, kur nuk shkon ashtu siç ti mendon, çfarë ndjesie ke për një sportist? Po, kur nuk shkon ashtu siç ti mendon, normalisht ndjesia nuk është e mirë pasi ke punuar gjithë vitin. Por nuk është problemi se ke punuar gjithë vitin, po ke shumë vite që punon. Dhe lollësh, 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 lollësh dhe nuk shkon siç duhet.
normalisht që ka shumë sportiste që përjetojnë kesh, ndoshta e lajnë sportin, ndoshta e zhgënjim me veten, e zhgënjim me fatin, le të themin, thonë se zhgënjim me ekipin, po, mvaret se sa, domethënë se sa sportisti, sepse sportisti nga sportisti ndryshon. Një sportist, për shembull, unë e marr me sportivitet. Normalisht që mas gare duhet ta marrim me sportivitet, edhe kur unë shkoj një pasi sporti ky është, nuk është se për çdo gardë do jetë njëti kampionat se do jetë njëti medalist. Një gardë do jetë një sportist tjetër, një gardë do jetë një sportist tjetër, dhe normalisht çdo sportist, jo vetëm, duhet ta marrim me sportivitet dhe pastaj duhet të mos demoralizohet. Si ka shumë sportive demoralizohen, ndoshta lajnë edhe sportin, nuk bajnë stërvitje kështu, por duhet stërvitjen më shumë që herën tjetër të mos ta përjetojnë këtë ndjesinë që po, ajo është ana të punosh me anën psikologjike, sepse një pjesë shumë e rëndësishme në sport është lufta psikologjike. Pasi stërvitja dieta, ajo është do bash stërvitje, do bash, pastaj pjesa psikologjike është më e rëndësishme, sepse ngjenden ti me luftu me kundërshtarin nga ana psikologjike. Mos vihesh për fund. Po, normalisht, edhe gjithë ana psikologjike që të punon shumë fort dhe herën tjetër të kthehesh përsëri në podium. Ti ngrite 159, un po dërsitem nga sikleti kur mendoj gjithat pesh. Sa është parashikimi yt? Do të thon deri ku Erkandi do të ngre? Nga mënyra brenda limiteve të një njeriu. Po pa se fillojnë limitet njerëzore. Nga mënyra ngritjes së 155, 157, 159, edhe nga specialistët shifë që ka rezerva. Pastaj është çështje psikologjike dhe çështje, domethënë se sa i nxjerr maksimumin gjatë garës, se sa ajo është punë tjetër pastaj, por unë ndjej veten që kam vend të përmirësoj prap. Domethënë për botërorin që kemi në Tajland, mund duhet një përmirësim 3-4 kg në shkputje dhe 3-4 kg në stilin e shtytjes nga ato më të mira që un kam arrit, që të jem edhe në botëror të jem në zonën e medaljeve. Pasi siç dihet, ky botëror është kualifikues për lojrat olimpike, siç ishte ky european dhe botërori tjetër. Pra ne sportistët e gjithë po luftojmë që të kualifikohemi për olimpiadë për Tokyo 2020. Dhe marrim pikë gjitha këto gara që të shkojmë në lojrat olimpike dhe i mlladhim gjithë ato pikë që në fund të renditemi në 15 më të mirë në botë, të futemi me 15 më të mirë që të jemi pjesë olimpiade. Pra çdo fazë është shumë e rëndësishme. Synimi kryesor për ne, domethënë, lojrat olimpike. Sa kohë përgatiteti për këtë fazë? Po mas i marru me botërori në muajin nëntor, në 10 orë kemi fillu stërvitjen intensivisht dhe shumë fuqishëm dhe deri në gardë, domethënë deri në me datë 10 prill që unë kisha. Dhe për Tokyo 2020 i bie sa do përgatitesh? Po tash unë kam fillu stërvitjen që është që dje fillova stërvitjen dhe s'do nuk do alo asnjë ditë, do filloj gradualisht 2 herë në ditë që stërvitem për kampionatin botëror, pastaj mas botërorit dje në Europiani dhe olimpiada vitin tjetër. Nuk ka pushim, domethënë për Erkandin. Po, pushim mund bëjmë, mund ta gjejmë momentin, bëjmë një javë pushim ose edhe ditë pushim në verë ose kur të gjejmë një moment me trajnerin bashkë të përsa dhe pushim. Pra, për kaq pushime bëhet fjalë edhe për ty, ëh? Një javë maksimumi 10 ditë në verë. Një javë pasi forma sportive duhet marrë gjithkohë, nuk mund bash pushime të gjata pasi dietë edhe në sportin elitar botëror nuk ka se ka pushime shumë shumë gjata, domethënë maksimumi javë 10 ditë dhe pastaj do futesh në stërvitje dhe asu mërzit se nuk je vetëm. Ke bashkëvuajtë sa të duash edhe që s'merre me peshngritje. Po, u duk sikur edhe u komentua edhe fakti që mos kualifikimi i Godellit solli fat ty. Mos kualifikimi Godelli, thënë drejtën, unë pavarësisht se e kam kundërshtar, ne jemi shokë dhe normalisht që merr dhe keq pasi ella i ka punuar në stërvitje dhe ka sakrifikuar në stërvitje çdo ditë se kemi bërë stërvitje bashkë. Dhe normalisht që merr dhe keq pasi është edhe në botëror nuk ju primar dhe këtu nuk ju primar dhe normalisht ato kile që se realizuan në stërvitje dhe të vjen keq kur shef që mundohet dhe pavarësisht se ta thash ne jemi kundërshtar dhe gjithsecili do më fituar në garë. Patjetër. Do thënë aty është garë. Zero tolerancë, njëri do dalë fitues. Por më vjen keq dhe shpresoj edhe i uroj që të rikthehet në stërvitje, edhe në garë, të rikthehet fuqishëm pasi të kemi stimul për njëri tjetrin dhe mund bën me ecë më shumë dhe ai të ecë më shumë. Ajo çfarë unë kuptova sot mes të tjerash është që pse i bëjnë medaljet shumë të rënda, është që kur ti e merr medaljen
në pod, i pari, i dyti, i treti, bën ai shtrënda që ti mos marr shkotë ta ngresh kokën, po ta mbash kokën ulur. Sepse përshon ai shumë ajo medalje që ti ke varur në qafë. Po kur merr medalje, s'mund ta mbash kokën ulur, do mbash kokën lart e gjoksin para. Po këto po që mos marr shkotë. Mos ti vetin qef. E shikon? Aty e kemi hallën. Do hyj deri te 17 vitet me medalje. Po vetëm aty e kemi hallën, se aty na çalon. A bëni komente ju shpesh se jeni keni hasur medalje më shpesh se ne, edhe bëni komente rreth formës medaljes, për shembull komenti par dhe për shtypja parë që të vjen kur e shet medalje, sikur ke fituar marinar i vitit. Po. S'kishte kënd kësme fituar marinar i vitit. Edhe ato s'kishte qen keq, jo. Kjo është pak më kështu, më a është më fine. Më përshtatshme. Po, është botror. Është medalja botrorit dhe është një arritje shumë e madhe. Po. Siç krik, çu kanë bën formën e nuk e di arsyen domthonjë që i kanë bën gjeologjik kështu, kjo është një formë e veçantë kësaj herë me shtangën këtu sipër dhe formën e timonit anijes. Timonier, nga që përshtatet ndoshta edhe me aktualitetin shqiptar, ndoshta, themi ne. Tani, çuni është i vogël, po arrin ai të kuptojë që babi po i sjell vazhdimisht medalje në shtëpi, apo i merr i quan lodra të radhës, i shek shumë ngjyrshe dhe fillon luan. Unë kam edhe fotot ku ai është me medalje, nuk e di, mund t'i fiksoj në... A mund t'i fiksoj në kamera, por... Po, ne i... Indjeri, merë pasërë, ja. Po, unë thënë që aji e kupton, aji ka fiu me full pak, po kur më shef në televizor, bërtet babi, mm-hmm. edhe më mund me imitu dhe më thënë me... me gjesti dhe me këshu... Po mirë, aji e mba në dorë dhe ndjehet krenarë për babin, po pëse ishte ka shërëncishme kjo medalje për ty? Për mu ishte... Quni, për shumë ishte, e kuptoj? Ma mërmen që do të ketë kuptu, po si kur shef në televizor, sa heqë shef sport dhe peshkrinitje, bërtet dhe më anële, kur më shef mu e i... ka reagime, se kur shef fotot me shtangë që unë kam në shpi, e kuptoj, në më parëmarsit se halas ka fillu me full taman, që sa është i vogl, është 2 vjeç pak, dhe... Po më mërmena që e kuptën, nga reagimet që a i bën le... Besoj që ka, edhe ka përjetu në momentin që po më tregu të nuse gjatë garës që e ka përjetu dhe herën të jetu dhe të ashi... Sepse shef normalisht... Po, dhe kjo ishte një medalje shumë rëndësishme se janë shumë vite që peshëngritja nuk merë një medalje në botor, apo jo? Janë që nga viti 2002 që medaljën e fundit e mori Ilir Suli. Dhe për para Ilir Sulit kishte marrë 1972-shin në Ymer Pampuri. Pra medalit e botërorit e tritërve janë të rrallë, dhe më thanë, për shkrenjtje, sepse ne nuk është të më thanë shumë e rëndësish medalja botërorit të kthehesh në podiumin me një llogarit shpejt, 14-15 vjet, 20 vjet, plus minus. Tani do të presim, sa do të presim ne mendon ti për medaljen e rradhës? Se 2017-s na erdhi, në 2019-ën. Momentalisht sportisti vetëm në sportin shqiptar që ka një medalje në qafë dhe është aktiv në sportin e mund. Besoj të kthehemi edhe nga botërori me medalje. Një medalje tjetër. Me që ka marrë medaljen e botërorit, edhe europiani. Ama nuk do ketë të njëjtin emocion rreth. Po, çdo medalje ka emocionin e vet dhe rëndësinë e vet. Normalisht që unë edhe kur u shpalla kampion e Europës në Izrael që e njeqën gjithë shqiptarë dhe ka emocionet e veta normalisht edhe kur njeqet tjerë kur njeqet live normalisht njerëzit paktën për një ditë përjetojnë emocione pozitive, domethënë nëse një sportist shqiptar, jo vetëm unë po, edhe të tjerë marrin medalje, është për gjithë popullin diçka shumë e rëndësishme dhe cilët janë sportistët shqiptarë që ti i konsideron si më të fortët që i ke kundërshtar? Po, kundërshtar unë në peshë me vetëm me Daniel Godilli njemi si me thanë kundërshtar, sepse kundërshtar tjetër nuk kam si me thanë peshë, por si që thash dhe me thanë uroj që të mos demoralizohet dhe të kthehet si me thanë përsëri në formë. Besoj që po, pa tjetër.